Temperaturat e larta shkrijnë asfaltin në Turqi. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Për shkak të temperaturave të larta është shkrirë asfalti në disa rrugë në Denizli të Turqisë. Administrata meteorologjike tha se lagështia në qytet ka arritur nivelin në 37%. Temperatura e ajrit arriti deri në 42 gradë Celsius. Për shkak të motit të jetë të nxehtë dhe lagështisë, në disa rrugë është shkrirë asfalti. Për shkak të shkrirjes së asfaltit në autostradën Denizli, Antalya në vendodhjet Cankurtaran dhe Gokpinar, automjetet kanë lëvizur shumë ngadalë, raporton Anadolu Agency, shkruan Abznes. Këmbësorët gjithashtu kanë pasur vështirësi në kalimin e rrugës. Ekipet e autostradës përkatën me pluhur guri dhe ujë rrugët. Shoferi Muhitin Qinar tha se automjeti i tij u nxe shumë dhe kishte ngecur në rrugë. Asfalti u shkri për shkak të vapës dhe automjetet e tjera kishin vështirësi në qarkullimin normal, tha Qinar.